Cyber Security SHPK, siguria kibernetike. Mbrojtja, siguria dhe privatësia juaj janë prioriteti jonë. Cyber Security SHPK është kompani me bazë në Tiranë e fokusuar dhe e specializuar në fushën e sigurisë kibernetike. Qëllimi ynë është të mundësojmë shtetit dhe institucioneve shtetërore, bizneseve dhe individëve të informohen, përgatiten dhe mbrohen sa më mirë nga sulmet kibernetike. Cyber Security SHPK u krijua në vitin 2024 si nevojë e jashtëzakonshme për të mbrojtur individët, bizneset dhe institucionet shtetërore nga sulmet e ndryshme kibernetike që janë gjithmonë në rritje. Pse duhet të zgjidhni Cyber Security? Cyber Security vepron si një sistem paralajmërimi i hershëm për të paralajmëruar institucionet shtetërore, bizneset, individët për kërcënime, rreziqe, dobësi në fushën e sigurisë kibernetike dhe sigurisë fizike. Cyber Security garanton aftësi, shpejtësi, ekspertizë, cilësi, risi, profesionalizëm, transparencë, besnikëri. Cyber Security përdor metodat, mjetet, teknikat, teknologjitë dhe procedurat më të avancuara dhe sekrete në industri për të identifikuar rreziqet dhe për të mbrojtur klientët e saj nga çdo lloj sulmi kibernetik. Misioni i Cyber Security është të mbrojë njerëzit, sistemet, pajisjet dhe të dhënat nga sulmet kibernetike. Ekipi ynë operon 24/7 365, kështu që ju mund të jeni të qetë duke ditur që ne jemi gjithmonë gati t'i përgjigjemi çdo lloj sulmi ose incidenti kibernetik që mund të ndodhi në kohë reale ndaj klientëve tanë. Mbrojtja, siguria dhe privatësia juaj është prioriteti ynë kryesor. Siguroni identitetin tuaj, mbroni asetet tuaja digjitale, jini vigjilent, mbrojeni privatësinë dhe të dhënat tuaja personale. Shërbimet që ofron Cyber Security SHPK. Mbrojtje, siguri, inteligjencë në fushën e sigurisë kibernetike. Cyber Security ofron shërbim të plotë në fushën e sigurisë kibernetike dhe sigurisë fizike. Zhvillim software, shërbim IT, konsulencë IT e të tjerë. Testimi i sigurisë së faqes në internet. Testimi i sigurisë së aplikacionit në web. Testimi i sigurisë së aplikacionit celular. Testimi i sigurisë API. Testimi i sigurisë së rrjetit. Testimi i sigurisë njerëzore. Testimi i sigurisë fizike. Testimi i sigurisë së sinjaleve. Testimi i kriptografisë. Cyber Security ofron dhe shërbime të tjera të cilat nuk janë të listuara më sipër. Shërbimi i specializuar që ofron Cyber Security, shërbimi i rrjeteve sociale. Aktualisht, rrjetet sociale janë një nga vektorët e sulmeve kryesore që po ndodhin sot në Republikën e Shqipërisë, ku hakera të ndryshëm vjedhin adresat e rrjeteve sociale të individëve, bizneseve, Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat e të tjerë. Hapin adresa falso, bëjnë mashtrime të ndryshme e të tjerë. Cyber Security garanton çdo individ, biznes dhe institucion shtetëror që Cyber Security bën rikthimin e adresave të vjedhura në kohë rekord për çdo lloj rrjeti social, fshirjen e çdo adrese falso, si dhe bën mbrojtjen dhe rritjen e sigurisë nga çdo lloj sulmi ose mashtrimi online. Ju kanë vjedhur adresat e Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat ose çdo lloj rrjeti social? Ejani tek ne dhe adresa juaj rikthehet në kohë rekord. Gjithashtu, në qoftë se jeni në sulm të vazhdueshëm nga raportimet falso për t'ju mbyllur adresat ose ju kanë çaktivizuar adresat individ ose biznes, Cyber Security merr përsipër rikthimin e adresave të çaktivizuara. Ne jemi këtu për t'ju ndihmuar nga çdo problem i mundshëm. Ju na kontaktoni dhe na tregoni problemet dhe ne ju japim menjëherë zgjidhjen. Ju kanë vjedhur një adresë Instagrami, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë? Ju kanë vjedhur adresat e emailit? Ju kanë krijuar një Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë falso? Ju bullizojnë në Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë? Ju kanë bllokuar një llogari në Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë? Ju shpërndajnë foto ose video intime personale në Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë? Ju kërcënojnë ose ju bëjnë shantazh në Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat e të tjerë duke ju kërkuar para? Dyshoni se mos ju kanë vjedhur adresat dhe po ju përgjojnë? Dyshoni se mos ju kanë vendosur pajisje përgjimi në banesë, zyrë, biznes, automjet ose çdo objekt tjetër e të tjerë dhe po ju përgjojnë? Dyshoni se mos ju kanë instaluar virus në telefon, laptop ose pajisjet tuaja? Dyshoni se mos ju kanë bërë hyrje të paautorizuar në kamerat tuaja? Doni të rrisni mbrojtjen dhe sigurinë e pajisjeve dhe aseteve tuaja digjitale? Doni të mbroni privatësinë dhe të dhënat tuaja personale? Mos prisni, por na kontaktoni menjëherë sepse ne jemi zgjidhja e problemit tuaj. Cyber Security SHPK e regjistruar pranë Qendrës Kombëtare të Biznesit e identifikuar me numër NUIS NIP M41922001C, me seli në rrugën Bulevardi Gjergj Fishta, Pallati Titan, numër 5, kati 2, apartamenti 2. Kontaktoni me ne, adresa fizike, Bulevardi Gjergj Fishta, Pallati Titan, numër 5, kati 2, apartamenti 2. Web cybersecurity.al Numër telefoni 069 20 36 460. Email info@cybersecurity.al Kontaktoni për çdo lloj informacioni. Email soc@cybersecurity.al Kontaktoni qendrën e operacioneve të sigurisë SOC. Rrjetet sociale WhatsApp 069 20 36 460. Facebook Cyber Security SHPK, Instagram cybersecurity.lb, TikTok cybersecurity.lb, Twitter cybersecure 75261.